Fermierët e Frakullës që merren me prodhimin e nektarinës po hasin probleme në gjedhjen e tregut. Ata pojnë faktin se pikat e grumbullimit duan ta marrin me çmim sa më të ulët dhe fitojnë më tepër nga prodhuesit. Ndërkohë pojnë dhe faktin se subvencione nuk kanë njohur asnjëherë nga ana e qeverisë. Vera e këtij viti cilësohet e mbar për fermerët, por për shkak të mungesës së tregut dhe krau të punës, një pjesë e prodhimeve bujqësore po u shkon dëm. Ismet Troka, nga Frakulla e Fierit, shprehet se ka të mbjella qindra rënj nektarin, por detyrohet të vjel vetëm me bashkëshorten pasi nuk gjen punëtor. Për këto punimet, plygime, frezime, këto ne i bajmë vetë. Për të vjel, edhe për të vjel, unë vete kam vjel. Vet, me gruan, unë e gruja jemi, se ne kemi ngelur. Po tash emigracioni tash është pa ashtu. Ja, unë po tem dhe unë jam me gjithë gruan, nuk kam këtu. Kanikur, pjesa me madhe kanikur, e vërteta. Fermeri Troka ankohet se nuk ka marrë asnjë mbështetje nga shteti, pavarësisht se në televizor ka parë të flitet shumë për shpërndarje subvencionesh. Unë naftën, kam vajtu, kam marrë naftën, kam paguar parat. Kjo është e vërteta. Edhe benzinën, jo naftën. Subvencion nga shteti s'keni marrë? Jo, deri më sot jo. Kultivuesi i nektarinës thot se tregun për shitjen e prodhimeve detyrojnë ta gjejnë vetë, pasi grumbulluesit e mdhenj duan të fitojnë më shumë se fermerët. Tregu neve ja kështu e shesim kur vin tregtar, se gjë që të garantuar nuk kemi kështu. Vin tregtari këtu, edhe e shesim me të. Me kështu, me të lidhur me tregtarët, nuk ka pik këtu që ta qojmë ta grumbulloj. Nuk ka pik. Problematika e rritjes së çmimeve nga ana e grumbulluesve shpesh është përkthyer në bllokim të shitjes së prodhimeve, pasi çmimi i lartë në tregun e pakicës ka ulur konsumin e përpasoi edhe kërkesën për të nxjerrë më shumë produkte në treg. Fermerët kërkojnë ndërhyrjen e shtetit për të kontrolluar çmimet, pasi kjo gjë po penalizon si buqërit ashtu edhe konsumatorin.